E për të folur më shumë për figurën, por edhe për personalitetin politik që ndërtoi ndër vite Gert Bogdani në të djathën shqiptare, un kam në lidhje të drejtpërdrejt për një bisedë Edvin Kulluri. Zoti Kulluri, përshëndetje. Faleminderit që jeni në ADYSYNEN. Për të zhvilluar një bisedë ndryshe nga herët e tjera. Ndërsa kemi folur për politikën, për krizat politike të muajve të fundit, ndoshta ky është një moment i vështirë edhe për ju, meqense e keni njohur, e keni pasur koleg, kështu që mund të na tregoni diçka më shumë. Se kur fillon njohja juaj me Gert Bogdani, për ta nisur një rrëfim personal dhe më pas flasim pak edhe për politikën si pas Gerti Bogdanit? Unë nuk e dija ke vënre, por nuk përqen shumë shohët dhe aparencët, jam natyre drejt për drejtë, dhe të drejtën edhe dje kur braj postim për Gertin. Ishte nga të rradhat raste që kam hedhur, dy fjallë ma e sa munda. Djemë basi erda nga spitali, ndroa 2-3 orë, e ishte pa mundur, se familja e lira ishte një gjendje shumë vështirë në të prindit. Bendova që nuk kam humbur një koleg, unë dhe disa koleg të mirë, se jo me gjithë mund t'je shmiq. Pa tjetër. Nuk kam humbur i shok, për, dhe kjo më ka vrarë shumë dhe, nuk më ka vrarë humbje Gertit si politikan më shumë se si shok i mirë. Shok politike, ne, jemi njohë për politikës. Jemi njohë vitë 2005, unë sa kësha filluar në kabinetin e Zotë Berisha, punë si ndimë si ti, Gertit zëllonë si Luzin Bashës, Ministri i Transporte, dhe njëja nga disa aktivitetet që këshim bërë para zjedheve, me rinim, në pa kongresën në Mosgaboj, pra kështë filluar kështë të shfaqe, zëllë se me i vogën, edhe 4 vjetë me i vogën, se unë, në kështë prezim, kuptimin e përdejt fjallës, edhe në bas kaq vitesh, njohje, misje dhe shoqërie, duke i pas eksperiencën në mjesën e lutjeve, me shumë, nga ka lidur disa gjëra, që atyre 20 vite e njohet, të thojësin, 20 vite, nuk ja pak, kuptohet një gjë që, jo vetëm humbëm një shok, por humbëm njëri që nuk do të kur të bënd të heroj falso, po të ishte, a i që ishte, Gerti, një tiranos i mirë në kuptimin e vërtet respektit i vlerësimit që ka çdo i ardhur, po themi, në vitën në Tiranë, unë vetë kam lindur në Tiranë, po nuk jam tiranës atë kupton, për këtë komunitet. Në vlerat më të mira, të një tiranë si të mirë, Gerti i profesionte në mënyrën më perfekte dhe natyrshëm, pa u sforcuar. Babaxhan i qeshur, dashamirës, njëri që nuk donte përplasjen, në unë dhe i herë bëja debat me Gertin, do të kujtoj me busjeshe Gertin. Unë njëzit